Rruga nacionale maqillar pe Shkopi është e pushtuar nga mollët të hedhura aty nga fermerët e zonës. Për shkak të mungesës së tregut të shitjes, prodhuesit e mollës kanë gjetur rrugën më të shkurtër, duke i derdhur prodhimin në përrenj apo anash rrugës nacionale. Kjo edhe për të sinjalizuar autoritetet që mungon tregu i shitjes. Arjan Kryemadhi, një ndër fermerët e fshatit Trepç, shprehet se situata është përgjigjësuar akoma më shumë këtë vit me rritjen e çmimeve të plerave kimike për bujqësinë apo të proceseve të tjera të tokës. Për Kryemadhin, çmimi aktual i mollës është qesharak dhe pas një leverdi. Pjesa dërmuese e fshatarëve mi i fjali hedhin poshtë. Po të shofish molla shkon falë. Shkon pazar, shet një ark gjithë ditën. Qesharak, kuptohet mi i fjali. Plerat kanë shku në stratosferë. Po ka shku në 120.000 lek një kuntal ure. Po shteti duhet në një mëjë, po shteti nuk në shef me sajun e njërkës, nuk në ndihmon fare. Këtë fshatarët kanë hedhur, këtë. Për të tjerë fermerë të kësaj zone, situatë njëjtë është edhe për kultivuesit e qirshisë, edhe ata përballen me çmimin e ulët dhe munges tregu në sezon. Në këto kushte, fermerët po planifikojnë që t'i presin pemët e mollës dhe qirshisë, me argumentin se vetëm shpenzojnë e asgjë nuk fitojnë me ta. I kanë husë s'ka ku i qojnë, nuti. Ku t'i qojnë? Me shku më Tiranë me shqit mollë, ati i ka mbush korë që ati i japin falë, i japin ka 50 lek kilën, 100 lek kilën, dhe mollë tonë as i merë. Tregu është shumë i dopt të këtë ne. Mungan shumë, plerat kimika janë shtu, janë ngritë shmimet në stratosferë. Do gritë ka qenë 30.000 lek një kuintal nitrat, të shtu jo bëhë 100.000 lek. Si dhe përbalojmë ne me këta shmime, 350 lek e marim mollën, trektarët e mëdhej, dhe ata njerëzit më mirë preferojnë ti hudhin, se sa ti mbajnë. Ja gjëndë dhe komshit mi të që i kanë hudhë mollët në për rruga, dhe që kështë i shofish për gjatje i ke prima që lare dherim për Shkopi. Shtetis në ndimon fare, vend ku të ndimon e fermer tu që qatë prodhim që të bëjnë të ashesin, a i shkone pa gjunë e uefë së vëzqenim pronarëve të mdhej që i grumullojnë mollat. Vend ku ta marim ne sëmësënimin e marin ata. Ma keshë ma se ka shku këtu sidomos rreth i Dibrës, nuk ka asë një lej leverdije, asë të punen, po edhe qërshia s'ka shmim. Kur bëhet qërshia, e marin trektartë, e marim me 600 lek. Ne logritë me krasitje, me plerime, me spërkatje, kur të vjen puna, ne punem si puna e greve. Shpenë të putëm e punë hotëm, s'kemi asë një lej levërdije. Asë me qërshin, asë me mollat, me këtë lejshmimi se. Për para qërshia ka qënë shqit 1.000 lek të vjetra, kishim levërdi. Tani e marim 500 lek, 600 lek. 300 lek dhe punëtari për ta vjellë qërshin, qartë ngellet për të marë për të futë në gjak. Po kështu dhe molla është, edhe molla marim 20.000 lek, 25.000 lek punëtartë, një gjesht, se së një gjesht. Ose dhe i lësh pa veri, ja me shku ke molla të mje, i kom lënë pa veri, ke edhe të një e tim në deka. Edhe një fabrik që ashtu për të grumullu, a i me 100 lek. Si a vlenë që është të mbedhish me 100 lek molla. Mungesa e tregut të shumicës në Dibër ka bërë që ky vit, si e rallë her tjetër, të lërë stok me 10 ton mollë të varieteteve të ndryshme në këtë bashkië.